Rikonstruksioni i tregut të fruta perimeve në qytetin e Durrësit është një nga projektet e bashkisë që ende nuk ka përfunduar. Fillimet për rikonstruksionin e tregut nisën afërsisht 5 muaj më përpara. Fondi i përdogaritur për këtë investim prej 60 milion lekë të reja do të shtonte kapacitetin e tezgave, si dhe do të përmirësonte kushtet e tregtimit. Më shumë se 4 muaj, tregtarët u zhvendosën për tregtimin e frutave apo perimeve në vendin e ashtu quajtur Fusha e Rërës. Një vend ky që sipas tyre nuk i përmbushtet kushtet e tregtimit, e si rrjedhoi shumë prej tyre u detyruan të ishnin dorë nga ushtrimi i aktivitetit të tyre si shitës. Edhe pse vendimi i bashkisë për spostimin e tregtarëve u shoqëruar fillimisht me kundërshti dhe protesta, këta të fundit vazhdojnë të tregtojnë në lagje me numër 18. Ditën e sotme, disa tregtarë që kanë zgjedhur të tregtojnë, duke mos pezulluar kështu aktivitetin e tyre, kanë vënë në dukje vështërsitë që po hasin. Ditëm këtu në shije në planet, nuk shitet këtu. Ta ne fillojnë shira, në shumë keq. Qëfar ju ka thënë? Që në kanë thënë, e patin 15 vjetor tani, po vjen vjetor. Ja di që rashi kena qenë këtu në mes shiut, që do bëjnë neve pa punë të rrimë këtu mes katë rrugëve? Po ku ka kletë me zemja, ku ka punë të, asë në gjeska? Rrimë këtë mes katë rrugëve. Po i në interesuar, pjusim për he, kur do fillojmë, kur da shu asë njësë, sa shukët, këtë pjusim, ku të vemë. Po tani drejt fundimit, e isha la sa më shpejt do shkojmë atje, se edhe këtu, bolë kemi dendur, isha la sa më shpejt do shkojmë atje. Po regulohet, në përfundim është, që të themi tani? Kur ishte afati fundit për... Afati qenë të torë, afari fundit, po s'ka problem, nuk ka problem. S'ka problem, isha la të betë sa më shpejt, nuk ka problem. Nuk kanë thënë diçka? Jo, s'na ka thënë gjë, deri tani nuk ka thënë gjë. Rikonstruksioni për tregun e fruta perimeve vazhdon akoma, teksa shumë tregtarë gjenden në qell të hapur përballë vështërsive për shkak të kushteve atmosferike dhe jo vetëm.